jam interesuar për programin dënë. Dua të rritë qitjet, dua të ullë kostën, dua të shtoj stafin, dua të ullë orët e punës të mija si biznes, si drejtuet biznesi, dua që të ndërtoj strukturën. Ok, dëshiron, je interesuar, apo je i angazhuar, ka i diferencë madhe, i angazhuar, i interesuar, mirë do ishte. Edhe të gjithë më thonë, po, a do t'a bësh këtë, po, a do t'a bësh dhe po, a do t'a bësh dhe po. Ok, e thëmë, po, ta përvojmë njërë, po, hë, që të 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 bëjmë, suaj. Në thëmë, ka i diferencë në madhe në dërmë një të ishë interesuar edhe i angazhuar, do të bëjmë në një këshu angazhim të vogël bashkë, po, më thuj, shikoj, lëmë një orar për të folër për këtë, E, të nuk jam tipi orareve, unë nuk merë, nuk bëj plane, unë kam të merë planin, nuk me zë koka, bëjn qa dush, po plane jo, nuk e bëjt dot. Ok. Që këtu, një uh, closer, apo një konsulent biznesi, që këtu e diskualifikon, edhe thot, qiko, më vje keq, po nuk të ndimoj dot, nuk të shërbej dot. Pse, sepse, që ose ti nuk punën dot me orare, pra ti nuk dot të parashikosh orarin, për shumë që të bësh njësër, atëre është një gjithë që ose ti se ke prioritet, se për shumë kur të thot doktor i zemrës, ty hajde njësër në orën 8 mjesit, shkoj që në 7, <gjuh> <gjuh> për para që ti është gati dhe ti është esër dhe djere, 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 Dhe ose se ke prioritet, ose ke një jet biznesi ai shumë kaotike dhe nuk pranon që ta rregullojmë çikë dhe të ta disiplinojmë çikë orare. Mirpo nëse ti nuk bën këtë gjë, atëherë neve jemi trajnuar për, diskualifik... për të diskualifikuar, për të diskualifikuar, për të, thënë çiko, vjen keq, po kjo Ferrari që un dua të të prezantoj nuk është për ty për momentin, jo për të të ofenduar, jo për të thënë që nuk i dua lekët apo nuk dua un që ti të jesh një person ë uh, që të kesh sukses apo progres, por thjesht nuk e gati. Pse si e gati? Po si e gati pra se ti s'le dot orare. Nëse neve do flasim për objektiva, do flasim neve çfarë do bëjmë për një vit. Sa do rrisim shitjet për një vit? Sa do rrisim ë uh, qarkullimin, xhiron apo fitimin apo stafin, do rrisim stafin apo si do bëjmë këtë gjë. Edhe ti nuk parashikon do të çfarë bësh nesër, si mundet të them unë që mund parashikosh për një vit? Në që ti nuk parashikon do të në javë, një, 2-3 gjëra. Si mund të temë të i që ti parashikon një vit. Ne dhe përdojmë njësa teknika për të diskualifikuar klientët, sepse i, i heqim nga kualifikimi, sepse nuk i shërb, unë nuk i shërbi do të gjithë botës. Këtë e kam parim thejlë bësorë timin. Fakti që ti ke lekë, fakti që ti ke i problem, nuk të jebë të i fuqi që të shë e gjikohë, unë pagu i lekët, no tek biznesi im funksionon ndryshe. Si funksionon? Funksionon gjë, shiko, nëse ti ke problem, hajde u lemi ta zëdhim, por un duhet të të kualifikoj që ti jesh pjesë të programit. Pse? Sepse nuk do të arrish dot. Nuk do të arrish dot. Ti mund të kesh lekët, mund të m paguash, mund të bësh shumë gjëra, por nuk do kesh rezultat. Atëherë, nëse ti s'ke rezultat, të dy humbim. Humpti ti, humb lekët kot, humb, humb un sepse këto lek mund t'ia ja ksa marr di tjetër edhe mund të kishte prodhuar rezultate, edhe do më jepte feedback, edhe do të më jepte një emër të mirë. Nëse ti s'i prodhon rezultate, atëherë ti për mua je një klient i keq. Sepse ti do të thotë ja, bëra programin e Ermis funksionoi, s'm dha se rezultat. Atëherë çfarë ndodh? Ndosht që ndos, mprishë emrin. Po pse të mprishësh emrin? Unë s'e s'kam klient apo s'kam Mamant lutem, më jep lekët se un po po më dhe ti lekët, Unë do ikim e pushime. Po më dhe likët do pagu i faturën e qerane e shpis. Po më dhe likët do marrë një... No, nuk i kamu këto hale. Do me thënë, uh, biznesi im nuk është i fokusuar drejt uh, uh, financës tënde apo lidhjes ngushtësisht me ty. Në anglisht është termi sakt atasht. Në të tasht. Unë nuk jam atasht. Por unë kam uh, interesin... Uh, Unë kujdesem shumë për ty, jeshtë zakonisht shumë për ty, kush biznesmen e ka filluar programin tim është jashtëzakonisht i mahnitur dhe më më vonë do t'ju tregoj të testimonit, po është jashtëzakonisht i mahnitur për për kushtimin tim, për kohën që unë jap dhe gjithmonë over deliver, jap më shumë. ë uh, premtum diçka, jap më shumë, më shumë, më shumë, më shumë që ta kënaqë dhe ta ta mrekulloj ta mahnis. Por këtë uh, nuk mund ta bëj dot. Me këdo. Pse? sepse programi është i dizenjuar për një grup të vogël klientës se cilët kanë angazhimin, marrin angazhimin për sipër edhe kanë pësënë rezultate, shtënë rezultate të apo pësënë ndryshime. Ti nuk mund të jeshtë do një drejtu e mirë biznesin që se nuk merë për siper, për gjejësi. Edhe të bëjmë të programit të në bashkë është për gjejsi. Hajde! Merë përgjithsin që do vish në orar, apo do lejmë orarin, edhe do ta azgjini në bashkë. Nuk dua që t'ja a bëjt shumë të vështirë, se nuk është në një, një gjithë shumë, shumë e shumë e thjeshtë, kërkon shumë pak impenjim. Po kërkon shumë pak impenjim, po kërkon pak, po jo të zërën, se s'mund të funksenoj të zero, nuk mund të funksenoj të ndrysha. Ok, këshu që unë të ftoj që nëse i e i interesuar, Më shkruaj një mesaj në Whatsapp në numërin më poshtë, edhe neve do të lem një takim bashkë edhe do të flasim për këti që. Të përshëndesë.